Jam e tuta praktike si të freskoni apartamentin tuaj në ditët e nxehta. Europa po përjeton verë rekord ku po bëhet gjithmonë dhe më rëndësishme mbajtja e vetë shtëpive tona të freskta. Ka disa këshilla të provuara dhe të testuara të cilat mund të zbatojnë shpejt dhe pa ajër të kondicionuar. Çka nuk mund të futet brenda, nuk mund të na shqetësoj. Më mirë është bllokimi të nxehtit nga jashtë. Për ta bërë këtë, mbyllini dritaret dhe dyert gjatë ditës. Sa më shpejt jetë e mundur, sa po temperatura jashtë të jetë mbi 25 gradë Celsius. Gjithashtu, ndihmon edhe rrësimi i dhomës me mbylljen e perdeve apo grilave. Kur i nxehti të jetë futur tashmë brenda, freskimi me një freskore. Megjithatë, në çastin kur i nxehti është futur brenda apartamentit tuaj, mund të përdoret një freskore. Freskoria qarkullon dhe freskon ajrin pa përdorur shumë energji sa kondicioneri. Është mirë që në mbrëmje të hapni dritaret kur të ketron temperatura dhe ndizni freskore në mënyrë që ajo të nxjerë ajrin e nxehtë jashtë dhomës. Nga ana tjetër, gjatë ditës freskoria ju bën që të ndiheni më mirë, por ajo nuk freskon. Kështu që fikeni atë në çastin kur do të dilni nga dhoma dhe keni kujdes. Të fjeturit me një freskuese mund të shkaktoj ftohje dhe tensionin e muskujve. Këshilla profesionale. Varni një peshqir të njom, preferueshëm prej pambuku, për para freskores, ose vendosni një tas me kuba akulli për para saj. Kështu nxirret jashtë ajri i ngrohtë i dhomës. Një sistem kondicionimi bërë vetë. Pajisjet. Pajisjet elektronike gjenerojnë nxehtësi, madje edhe kur janë opsionin step-by. Kjo është arsyeja pse ne i fikim kompjuterat dhe llampat kur nuk jemi duke i përdorur ato. Madje edhe ata që pëlqejnë të gatuajnë duhet të tregojnë të vëmendshëm. Gatimi gjeneron nxehtësi, kështu që është mirë që të përdorni sobën sa më pak të jetë e mundur. Lista për një apartament të freskët. Mbyllni dritaret dhe dyert gjatë ditës dhe ajrosni apartamentin në mëngjes dhe mbrëmje. E rrësoni dhomat, grilat dhe perdet ju ndihmojnë. Ndihma nga jashtë. Lyeni muret me ngjyra të hapura ose blini lule për t'i mbajtur jashtë. Vendosni një peshqir të njom me një tas me kuba akulli së bashku me freskuesen. Hapni peshqir të njom, perdet dhe materialet e tjera preferueshëm prej pambuku përreth dhomës. Fikni pajisjet elektronike. Gjatë gatimit përdorni aspiratorin. Hapni dyert e bufeve në mëngjes ose në mbrëmje dhe aty fshihet ajri ngrohtë. Nëse do të merrni në konsiderat këto këshilla, asgjë nuk do të mund t'ju pengojë të kaloni një verë të relaksuar. Shijojeni apartamentin tuaj të freskët.